Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Jo, edhe një avio për mua për qejf ta bëj direkt 15 direkt tani. Jo, Po, okay, dëgjoj një sekond. Bëj për qejf, po, bëj për qejf. Dëgjoj një sekond, që ti themi gjërat të kështu me një fjalë. Sa fut kota. Unë los për humor, babalja los për humor e po bëri në një ashtu, se është në burg, ti vlla je për atë që je. Dhe ja të dënimin o vlla. Unë e kam punë këtu vëlla. E ke punë, po prandaj po them, bëj ju smet punës, e dëgjoj sekond. Po, bra. Kur vete dale këtu dale. Kur vete te një lokal dhe pi 10 birra, ta sjell një birr pronari pa lek. A, të ishi ma futi e bukur. Ta më thonë unë jetë e lapsi ti, e, mirë, o, mirë. Ta sjell një birr ai. Edhe Po ti ti më fol me se ti qi maçe, më fol me, o, po. Po na qipe maçe, më fol me, po. Si, po unë që po bëj furnizimin me bira, po ftoj a që i fusë Po, vlla. bira, Jepe po mundimi, birrën me po stabilizimi, asocimi, për përqendrimi. Ore, birrën me lejs, o shok, jepe birrën me lejs tani, hajde, leri. Tani sa herë ta vë në kokun atë, sa herë ta gjuaj. Do ta vesh një herë, do t'i biesh 5 herë. Mhm, e mora vesh, më tha babi. Po, fi, zare një herë bie bie. Ja, ja, ja. Po hoqja nga koka s'u, domethënë parë. Je qa. O shok. Po ne edhe 32 vjet shoku miku burgu mu vari kari se djeva ka burg fare. Marte e mira dëgjove. Ishim kaq kohë pa u parë. Sa motra se rashtë, sa ro. A është Luluja live? Arova që ishte unë këtu, sa mirë. Ma ani me su Luluja na mallkon, o. Luluja po. Po, po, do t'japi brava aviona me Flori. Është shumë e keq Luluja. Na mallkove na qive maç. E, po, Hajde. Ma kena marrë famën gjithë njerëzve burri dhe çfarë. Hajde, Lulu, prit se do Sa të vi- keqe, sa të keqe na bo profesor ka marrë famën gjithë njerëzve. Ka vlla mos e përmend atë punën e asaj gjë se fama lesh i bësh. Le, vazhdojmë programit, ka vlla. O Lulu. Hajde, hajde live. O Klevis, prit se po vjen Luluja live. Po bisha ka unë harrova që ishte ujë ku ika me shpejtë. Po, e mora me saltro. Prit Çuna burri që follow të gjithë, follow, Prit se do follow, vi follow Luluja, të gjithë, o follow të Klevis. gjithë, follow të gjithë, follow çuna, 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 o Lulu. Po këtë jam dhe. Pesha me pa. Okej. Pesha me pa unë bëra saltro me la pisha. Ka një gjë, Lulu. Klevisi i bën dënimet me gjithë shpirt. Shikoj se do ta kuptosh që i bën me gjithë shpirt. Shikoj e thot ai sikur s'po duke mund. Po kushtri, La, pula. Stabilizim asocim. Erdha, dy sekondë. I ka thënë plaka është vëtërë me të nxjerrë, no? Ua! Ishte kaposhi, la kaposhi të nxjerrja. Ore Gjoni, Të befsha gropën i tha. Na le pa gjumë, Allah ngret. O vlla, për zotin e madh. I si o para shumë mirë. Ja dha një kështu. Kjo s'quhet. E, pe pa dashi, ishte kështu, ja dashi i pa, u thash, e shpjegova, po vajti kjo këtu, pa më s'ka çe bësh. Bjeri pulës. Një, e, një kam bërë. Po. Dy. o çuna, mos bëni, o çuna. Po do hash më përcolla ti, ha. Po e drejtë, ja ta bëj dënimin edhe do ta ashtu pas. Mos bëni me. Po më përcolla ti. A do tregoj se i them babi, do t'i japi babi 10.000 lekë mishin e derit, më 10.000 lekë kilo me babi. Do t'i them unë babi. Pa e mend. Se po shkon babi këtu është. O çuna, mos bëni meme ore. U, filloi dhe ky si profesori, mos bëni meme. Ne kemi 4 orë të qia, mos bëni meme. Meme jemi bërë flak. Sa bëra? Bjeri! Bjeri! Sa so bëra? Dy ke be. Dy. Uu, miza na. Kjo që ka të dimi me të nxjerrë, Një bëra, o, se vam ke, që më shkosi. O, bo, bo. Na futin sherra e shumë. Ka gjë jo, atë Jepi dy tre herë kështu ta drejtosh mirë. Jepi dy tre herë se drejtohet edhe në vend. Bolla se drejtova se na dëgjojnë atë. Po. Po Jepi dy tre herë. Jo, blije u bubuça në bere, do fillojmë. I diti. Ai. Lot, lot. Po pra çemu. I bëra. Ma u duke koka me sheqer, na do të sheqer atë. O vlla, por provoj një herë, ore do të bëjmë do bëjmë dënim tjetër se më i bukur kjo. vlla. Se më komentoi njëri këtu se ky qarkullim. Ta bëjmë kështu, o, Klevis, herën tjetër me një luan, do t'i bie super i re tani me fjalë, me atë karuzë kokës, po pa tenxhere fare. Pa grua dhe. Që që dua luani, që që dua luani, unë. Ta hap kokën time në mes, unë. Pa tenxhere. Po, jo, më. Ja, keni. E va ti këndime, kështë i kanë. Atë karuzë që ta hap, ta hap e koka në mes. Edhe të rrut luan. Ti iki, ti iki për peskara, unë për një luan. Që pesu? Vërtet është tabela di la Italia, la pescara, po. Vetë tamam pescara, kështu si dua ti, dy me kështu me. Sa të thaj, pa të qerin kokë. Vetëm me karuzë. Merr dhe luanin me vete. Po, koka në Stamboll, tha i madhi më veve, la trupin i anë. Po Klevis, me luanin o pa luanin? E, zoti. Qa luani me, që dua luani? Qa luani të? Kur të shkosh për peskara, me luan o pa luan? A, zot, o, zot. A the, me shku atje? Një itali. Jo, është, e kam unë si shprehje, bëj për gallata. Ah, po e E kam si kuptova. shprehje la Italia, la pescara, po. Po kështu si tha ky me këtë dënim, që tha vetëm unë garuzhdja ta shpjegoj, prit. Jo, Eriola se ka marrë se i vetë ti pastaj, ta kërcet. Po qa thot babalja, që të barësh Luani, thot, do t'ja bësh këtu, tha te flokët, thot, deri, po i biri që me këto të bëhet gjunga arritet shu, e ke parë Tomi dhe Jerry ti te? Aha, e kam Po, po, e parë. thaj. Ah, ikën Tomi, ikën kështu ajo, la xhunga. Po për kështu, s'ka doktor të të marrë përsipër, do të çaj ka ta nisu kështu ti po vlla. Boni shumë follow, çuna goca, çuna goca, follow, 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 boni shumë follow, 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 boni I follow. të dalin na vete, Çuna goca, çuna goca, çuna goca. Po sa e bën me? Kurse kur ve këtë të mbëron kjo. Vërtet e merrin në mend, po paktën. Po Klevis, po Krej Klevis, follow çuna. Pyti herë këto followersit e tuj. E herës kam tjetër provu mirë se në herë erdhi për edhe kuriozitet komentet te garuzhde me gjithë tenxhere Herës tjetër ti Klevis kur të bëjmë lojën, nesër me kismet tash. Edhe mund ta kesh provuar ndonjë. Ore, sonde në darkë. Është e endje, sonde në darkë kam big meçin e madh te loja, nuk desh. Po mirë se ke në orën Kush një ka darkë. mundësi të mbi dhe me tre pikë, kush ka mundësi sipas mundësisë? Mirë, Edhe mirë, kush ka gjë mundësi tjera. Gjodhani. Tek loja kam se, e, o profesor, ti mbjeti Do si marrësh- koreza sonde Do unë. Dëgjoj marrësh sekond këtu, zarfikse, jo, do marrësh Klevis. zarfikse në telefon, o shok, e do t'i I- thuash. Që dhe? Do marrësh zarfikse në telefon, e do t'i thuash. Jo, jo, mos më ngatro mua me me zjarrfiksa. Valla, merre telefon, po hajde shpejt, thotë se ka marrë konteci punëve flak, o shok. Iko vlla se jam, o vlla, iko se më njohin të gjithë vlla, mos më. Jo, atë se bën dot atë, jo. Se bëj dot atë unë vlla tani, çfarë bën ti? Unë jam në Vlorë, se s'jam në Pescara. Jo, re, jo, në rregull. O Klevis, dëgjoj sekond gjë. E jo më vlla. Lojën mbledh, o Klevis, për lojën Mos e mbledhin shkupa. doreza. Dëgjoj sekond, o Klevis, për lojën mbledhin doreza, qoftë edhe tani. Gentleman. Edhe unë ti them vetëm kaq, ti te loja ke për të pasur Jo, pas, jo nesër. atë dënim çfarë. O Klevis, dëgjoj sekondë. Ti ke pasur njerëz shumë nëpër live, e kupton? Ke pasur e 15.000, 20.000, 30.000. E 50.000, e 50.000. Por e ke pasur o shok. Tash ti. Unë po të them, te loja nesër gjëja kryesore është që ti do kesh prap njerëz o vlla, siç ke Do pasur kesh njerëz një do, kohë. do kesh mbi 5000 veta nesër. E kupton, fitoria jote është që ti re, edhe u ngrite prap. Edhe jo për të bërë qefin as vetes, as njëri tjetrit, po me këto loja që ke bërë, këto një javë apo 10 ditë, ti e ke ngritur prap veten aty lart. Klevis dalim me Po këto lojë që kena bërë ne ne të katër këto këto ditë. E ke para atë videon time motivuese aty ti? Po, po. Ke video. Atë u Ah. ngrita re motërqir. Po se kemi vllajin ton Lulun këtu, mos fol kështu. Më fal o Lu. Jo, jo, kam bërë një video motivuese. unë. Ah, okay, në rregull, po dakord. Po se kemi këtë vllajin ton këtu edhe. Na i bëj Allah o motra, më fal, e. Please. Tani, dëgjoj sekond. Dhe nesër do kesh njerëz se do të mbështesin njerëzit nesër. Por, Rash ore. e, O por, ngrita. Ja dola. Dëgjoj një sekond gjë. Po ki një gjë parasysh. E kupton? Mos mos bëj të njëjtin Jo, gabim jo. siç e ke bërë atëherë. Edhe mund t'i ketë Jo, ato, jo, mund t'i ketë. jo. E di veti çfarë do të them. Jo, më vëlla. Imagjino Klevisi nesër pas nesër me 15 vjet live të çojmë live-in e thot kush e ti o vëlla. Po jo se s'e ma shumë atë. Nuk e bën me Klevisjet. Nuk e bën me. Unë isha në fillim vetëm fije tek po edhe E, erdhëm do bësh edhe një gjë tjetër, do t'i thosh edhe një herë Lulu se Lulu të kam vëlla. Do t'ja thosh një herë Lulu se kam vëlla. Qa ti them? Kam vëlla. Po vëlla. Ka vëlla motra. Ka vëlla motra. Po vë më, ku jemi? Po ti se the, o motra. Erdhe një tjetër, po lese është Luluja për zotin. Lulu, respekte, të rujt zoti, pash vetëm shëndet në jetë, të rujt zoti familjen. Në... Bile shaka, Allah, Allah. I thoj Lulus. I thoj Lulus. I thoj Lulus im, i thoj Lulus im shpejtë se As çfarë me miq tu, as me shokët, as me patriotat, as me ata Po, zonë, o Kleviz, o Kleviz, o Lashela, i thuj Lulus. As me babale, as asnjë. Është marrë shtëpi thoi I thoj Lulus, i thoj Lulus im shpejtë me respir. As një shqiptar, më. A gjona re. La adrenalina, la gallata. Ha, Po pse pse kam mbyllur? I thoj, i thoj Lulus im shpejtë se është me respir thëmë. kush më arre shtëpi? Luluja. Se jemi arre shtëpi ti? Po. Jo. Ne tallet babalja për shaka po. Ora është me arrest shtëpi, është me tag, o vëlla, seriozisht. Si me taku? Ore, po se ke parë gjatë gjithë kohës rri në live, rri në shtëpi. Jo. Unë jam të gjithë kohës me radio. E është në arrest shtëpi e vërtet ore. Jemi arre shtëpi e motra? Jo vlla. Po Klevis, e di ku, gjoj sekond, Luluja është tek ai shteti më i pasur i Europës, është kapu me kështu. Ue, po dale se po fisi dyni, po si se vlla s'me më bësh. Hare, o babale. Ha, ha. Poli. Tani, Luluja, rri Po ti te... the nesër do iki në punë o Lulu. Apo harrove ti? Po qa pune do iki do flej gjumë, tha qa Sa pune. po thema jo, na për po budallatin ani. Po jo, ja. Tashi. Ha, Qaroj mbaroje atë. profesor. Po the vetë më shpa. Të shkau, te të shkau gau, të O, shkau o, po. Klevis, a di si është puna? Luluja është me arrest shtëpi, o shok, se tani s'do ta themi arsye si qysh tek. Tani uroj lirim të shpejtë edhe kaq, se s'kemi çfarë themi me, o vlla. Po që ta dish se do jesh live prap nesër pas nesër, ta dish që është arrest shtëpie. U bë gjithë me arre shtëpi. jo. Po ta shinë të gjitha dhe gjinjë jem, jo shok. Bale ore tani. Unë ba bale ndi që është tamam. Po babali është në burg. Unë isha Po ti arrest pse me shtëpie arrest para shtëpie, sa ti? moshë e mbarova. Qa me arrest Luluja është shtëpie, arrest ti? shtëpie akoma. Ore, u kënaqe më Abdullah. E shtrive e kabli më Abdi. I nuk të jari. Ja, jo. Bëre ti loti dhe iga o dhe ti vëlla, marrove pundi. E shtrive e kalamarin ti. Lum. Ore, Vetëm ne këtu hëngrëm na i pis. Ka bës pes. Ato 3000 lekë. Gjysmë për gjysmë, po, sa nga i të gjithë nuk. ore dakord po thoj Lulu se lirim shpejt, o vlla, pa leri këto ore. O Lulu, lirim të shpejt motra, të rujt zoti, respekt. Nuk jam me arrest. Ore, pse gënje ti, profesor? Të na fut kotin. O profesor. O, se kam unë fajin për zotin, se mos ti që qa ben ti motra, fal. O Klevis, unë rri gjithë me radio në dorë. Qa e ti, Po police? police, o vëlla, police. Se ku i radio në dorë i bie që e police pase. Po. Po ti më folë, ere, profesor. Të... Ere, folë, se të le. Po gënje ti, o, profesor. O vëlla, të kam motra. Po motra të kam vlla. Po po nga shu i bjen me thanë, o vlla t'ka motër. Jo ashtu më, se ashtu i bje keq. E po dhe ashtu i bje keq. Po ti si burri e moj, s'ka ndonjë gjë të keqe. Unë kam i gjuhë se jam më burrë se burrat. Po kështu jam si gru. Tani qa do ti jesh, do ti jesh Po ta thaj. burra apo grua ti, me se s'pe marrë vesh unë tani. Ti më ka bo zoti, Ta mashallah. për zoti të bukur, Allah ta bëf zoti. Po, e ka bërë si, si vëlla e ka bërë. Përshëndetje bro. O Klevis, hape, hape këtë lojë kot Klevis, që të marrin doreza. E, o çuna, marri ai dorezë se kam lojën sonte, të keq e vllai. O çuna, e. O ti, goca, të zoti. Ta marr ai dorezë se kam lojën në sonte në darkë. Është e enjte, kam lojë me Grekun, big match tek lojë, 5 minuta. Kam na 20 ditë që kam organizuar për zotin. Jo, profesor. Doreza, më, me doreza. Do hap lojën. Po po pale, pera ai dorezë, se ja çova doreza. Mori doreza Klevisin na unë, po jo, shoku, pse t'jap doreza këtit? Me çfarë e kemi? Nuk jap doreza këtit, o vlla. Jo, shoku, mirë ky? Jo, o vlla. Ore ça doreza të më edhe njerëzit e mi këtu ore, vetëm Jo, vlla, marr doreza ti pse ti marrësh ti doreza të shok? Jo, shok. Nuk bëhet, ë? Jo, jo. O Klevis, që ore ke lojën nesër? Sot, më sot në darkë, ora 2, nuk e shkoni. Ore nesër, ore, Po sot. jes tani. Sot ore është e enjte se më çfarë me, jo më pas nesër. Po si në 2 më vlla, se ora 2 e 14. Ora 2 mëngjesi tani. Ore po nesër. Ora në darkë, ora 9 të darkës.